Le flasim tani për një aktualitetin, kemi një lajm, vetëm informacion që kam është për një plagoset, një 17 vjeçari me thik, kështu që do të duhet lidhem me kolegun tim Leonida Musaj nga Durrësi për të mësuar diçka më shumë për këtë ngjarje. Leonida, çfarë ka ndodhur? Se duket sikur këto ditë janë çmendur të gjithë, plagos njëri me thik, gjuaj tjetri, domethënë kjo ngjarje çfarë është? Në fakt është një ngjarje që i ngjan pak a shumë dy ngjarjeve të ditëve më para, është pikërisht një konflikt për motive të dobta mes disa tribe, e cila ka përfunduar me plagosjen e njërit prej tyre, por më duhet të them që për fat të mirë 17 vjeçari plagosur i cili është identifikuar tashmë si Elvin Zira është jashtë rrezikut për jetën pas rreth një orë ndërhyrje kirurgjikale. Mjekët kanë bërë të mundur që ai të mbijetojë kësaj plage të rëndë që kishte marrë si pasojë e një thike që kishte marrë nga një prej kundërshtarëve të tij. Ngjarja është regjistruar rreth orës 15:30 minuta në Suk dhe konkretisht në lagjen Stalla, ku 6 persona janë përfshirë në një konflikt, 3 shok në njërin anë, ndërsa 3 shok në krahun tjetër, të cilët pak ditë më parë kishin pasur një tjetër konflikt mes tyre dhe sot ishte pikërisht dita ku ata do të sqaronin konfliktin e mëparshëm. Por pasi janë takuar me njëri tjetrin, ata kanë nisur sërish të zenka duke e cila më pas ka precipituar deri në përdorimin e armëve të ftohta. Për pasojë mbeti i plagosur, siç e thash pak më parë, 17 vjeçari Elvin Zira, por ai ka pas shumë fat, do të thoya, pasi sipas burime që vijnë nga ana e policisë së Durrësit, i kanë qelluar edhe disa herë të tjera me thik, po ai është përpjekur që t'ju shmanget atyre goditjeve, ndërkohë që një tjetër nga kundërshtarët e tij e ka qelluar me sopat, por edhe asaj për fat mirë ka arritur që t'i shmanget duke përfunduar të paktën vetëm me një plagosje në zonën e Ijes, por që ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Me çfarë po më thua Leonida, duket sikur palët nuk pas kanë shkuar për të sqaruar, pas kanë shkuar për të vazhduar atë që nisën më herët, se të shkosh për sqarim me thik dhe me sopat është, nuk e di, do më sikur po shkon për betejën e Kalas Krujës. Megjithatë, lajmi mirë që 17 vjeçari ka është jashtë rrezikut për jetën. Po Leonida. Është jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që policia ka arritur të identifikojë personin me të cilin ka patur konflikt, ka shpallur atë në kërkim dhe po përpiqet me të gjitha mënyrat duke rrethuar konkretisht zonën e Suktit, lagjën Stalla, por edhe fshatrat përreth me qëllim që të bëjë të mundur arrestimin e tij. Pastaj më pas ai do të jetë prokuroria e cila do të marrë angazhim ose do të marrin patronazh të gjitha hetimet e grumbulluara nga ana e oficerëve të policisë, ndërkohë që më pas do paraqitet para do vazhdoj procedurën. Leonida, e dim emrin e agresorit? E kemi? Është identifikuar the nga policia, po ne e dim. Në fakt policia nuk e ka bërë të ditur ende identitetin e plot të autorit, ai ishte me iniciale MI, po për shkak të hetimeve dhe për shkak se ai ndodhet në kërkim policor aktualisht, policia në të tilla raste tregohet të shumë e rezervuar për të dhënë identitetin e plot. Kjo është për punën e policisë, pasi më pas arrestimit ne sigurisht do ta kemi emrin e plot. Domethënë policia bën në të ditur emrin e viktimës, po jo të agresorit. Mirë, Leonida, unë të falenderoj për informacionet që solle. Ruaj veten dhe lidhemi sërish nëse do të kesh informacione të tjera. Nderuar teleshikues, me pak humor, por situata vërtet është shqetësuese.